Nga administrimi i mirë i këtyre përbërësëve të si përpërmendur, përfituosit më të mëdhej janë vetë qytetarët e Republikës sonë, pa dallim të ndarjeve shoqërore, gjinore, etnike apo fetare. Si rezultat i angazhimeve të përbashkëta, sot në territorin e Republikës së Kosovës, nuk kemi asnjë pllumb toke pa pronar, nuk kemi asnjë pronar pa dokumentacion dhe nuk kemi asnjë dokumentacion pa bazë të qartë ligjore. Përfshirja e qeverisë së Republikës së Kosovës, respektivisht Ministrisë së Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor, përmes Agjencisë Katastrale të Kosovës, është e drejtë për drejtë. Kryesisht në krijimin e kushteve të punës, bazës ligjore për punë në teren, mbështetjes së përditshme në implementimin e projekteve të rëndësishme, disa prej të cilave do të prezentohen edhe gjatë konferencës së sotme. Sistemi informacioneve katastrale për tokën në Kosovë, sistemi unifikuar i adresave, rindërtimi informacioneve katastrale dhe krijimi i katastrit të ndërtesave, riinxhinierimi të gjitha zyrave katastrale komunale, strategjia për infrastrukturën e të dhënave hapësinore, gjeoportali shtetëror janë vetëm disa nga to. Katastral reform or improvement should focus on the functions of the cadastre and in particular the key process that are associated with adjudicating, transferring and subdividing land rights. The success of cadastral system is not depending on its legal or technical sophistication, but whether it protects the land rights adequately and permits those rights to be traded efficiently, simply, quickly, securely, and at low cost.